ndryshën e ekonomisë, si në universitetet publike ashtu edhe private. Në dhjetor të vitit kaluar, Partia Demokratike ngriti shqetësimet për efektet që do kishte rritja e taksave në ekonomi, në biznes dhe në shoqëri. Sigurisht që neve nuk ndjejmë kënaqësi sot që të themi ju a kishim thënë, dhe nuk ndjejmë kënaqësi kur shikojmë se si është situata aktuale ekonomike. Por efekti i rritjes së plot 12 taksave dhe ndryshimi i sistemit fiskal nga një sistem fiskal me bazë taksën e sheshtë në një sistem fiskal progresiv, përveç amullisë dhe çoroditjes fiskale që shkaktoi tek bizneset, tek shoqëria, tek individi, nga ana tjetër ka shkaktuar pasoja edhe për ekonominë përgjithësi. Sigurisht që biznesi ka përjetuar një rënje drastike nga pikpamja e të ardhurave. Kemi një reduktim pothuajse sa 2 fishi në të njëjtën kohë investimeve të huaja direkte në ekonomi. Kemi një reduktim të punësuarve në sektorin privat. Kjo njëkohësisht e shoqëruar edhe e konfirmuar edhe me të dhënat e sigurimeve shoqërore. Ndërkohë që Shqipëria nuk është më atraktive në rajon, ashtu siç ka qenë vjet në të njëjtën kohë, sepse dukshëm sistemi fiskal është komplikuar dhe njëkohësisht bara fiskale për bizneset është më e lartë. Ne këto çështje jemi duke i diskutuar me grupe të ndryshme interesi, me biznesin, me fasonët, me fermerët, sigurisht secili duke diskutuar impaktet që prekin target grupin e tyre. Ndërkohë që sot duam që me ju të diskutojmë efektet që ka përgjithsisht për shoqërinë dhe për individin. Çfarë solli rritja e taksave për shoqërinë dhe individin? Unë nuk e shoh projektorin, për jam e sigur që është një grafik që paraqet indeksin e çmimit të konsumeve për muajin tetor 2014. Të dhënat e Instatit, neve punojmë me dhënat e Instatit, ne nuk kemi zyrë statistikash në Partinë Demokratike, konfirmojnë që çmimet në përgjithësi gjatë vitit të fundit në Shqipëri janë rritur 116.4% tetori i këtij viti krahasuar me dhjetorin e 2007-s, e cila merret si bazë. Kemi pasur një rritje, dhe citoj raportin e Instatit, në grupin mallra dhe shërbime të ndryshme, qera, ujë, lëndjekse, energji, shërbim arsimor. Kjo, krahasuar me tetorin e vitit 2013, sigurisht në grupin shërbimi arsimor, ka pasur një rritje shumë të madhe të çmimeve, 11% ke ky grup, sepse vetëm tarifat në vetvete janë rritur me 22%, ndërkohë që kemi pasur rritje njëkohësisht të produkteve të shportës, kemi pasur për mallra dhe shërbime të ndryshme, ushqime, pije alkolike, të gjitha këto të reflektuara me një rënje të përgjithshme të konsumit. Të gjitha këto të reflektuara me një shtrëngim të përgjithshëm për buxhetet familjare, të gjitha këto me pasoja si për biznesin, por për individin dhe për shoqërinë. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë na flasin për një përkeqësim të ardhurave nga paga dhe për një rënje të pagës me 5.5%. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që çdo shqiptar që merr vetëm pagën si të ardhur është 5.5% më i varfër se ç'ishte një vit më parë. Dhe shqiptarët e ndershëm që jetojnë me pagë janë mbi 95%. Janë po ato 95% të shqiptarëve që kanë vuajtur dhe kanë mbajtur efektet e paketës fiskale dhe rritjes së taksave gjatë këtij viti dhe do të vazhdojnë njëkohësisht që ta mbajnë efektet e paketës fiskale edhe në vitin e ardhshëm. Një tregues i frikshëm besoj ky dhe një tregues që duhet ta vendosë qeverinë në alarm. Nga të dhënat zyrtare po të Instatit, norma e papunësisë është rritur në 18.3% dhe kjo bashkë me përkeqësimin e nivelit të pagës ka pasur pasoja të drejtë për drejta në buxhetet familjare. Ndërkohë që nga ana tjetër, borxhi ka shkuar, ne kemi ngritur shqetësimin që në dhjetorin e vitit kaluar në raportin 71% të produktit të brendshëm bruto. U deklarua që do të merrej borxh për të shlyer detyrimet e prapambetura. U detyrua që do ndihmonte ekonominë, do të përmirësonte balancat në sistemin bankar. Kreditë e këqija vazhdojnë që të mbeten akoma në të njëjtin nivel. Dhe kemi të njëjtin problem, duke qenë se qeveria është duke ezauruar burimet e brendshme, duke qenë se bizneset kanë një tkurrje të kredive për investim dhe kjo reflektohet dhe në raportet e fundit të sistemit bankar ku kreditimi i biznesit është dukshëm në rënje. Por shqetësimi kryesor vazhdon dhe mbetet rënja e konsumit. E shprehur në shumë drejtime, por me pasoja drastike për qytetarët dhe për bizneset.
Fatkeqësisht ky nuk duket që është një shqetësim për qeverinë. Them fatkeqësisht sepse në asnjë rresht të projekt buxhetit dhe të paketës fiskale që ka ardhur për të diskutuar në parlament dhe që ne kemi filluar që t'i bëjmë oponencë, nuk shpjegohet se kush është vizioni i qeverisë për të mbështetur sektorin privat. Në asnjë rresht të vetëm nuk thuhet se kush janë nxitësat incentivat që do t'i jipen sektorit privat. Në asnjë sektor të vetëm në asnjë rresht të vetëm nuk përcaktohet kush janë sektorët strategjik, ku do të bazohet ekonomia shqiptare. Kryesisht, kush janë ndryshimet kryesore që vinë me paketën fiskale? Kryesisht masat e qeverisë i ndajmë në 4 fusha kryesore. Bara fiskale për individët është rritur në mënyrë të drejtë për drejtë me këtë paketë fiskale në $150 milion. Në mënyrë të drejtë për drejtë $150 milion, 220 milion edhe duke llogaritur taksat e anasjellta. Dhe 3 janë taksat kryesore që kanë pasur rritje në këtë paketë fiskale. Tatimi mbi të ardhurat personale, i cili për pagën u rrit në dhjetorin e kaluar, por rritet përsëri tani me 50%, duke tatuar me 15% çdo të ardhur, dividendi, renta, e drejta e autorit, edhe depozitat bankare. Taksa i qarkullimit, që u konceptua si një taks e cila përmblidhte disa taksa të caktuara dhe zëvendësonte disa taksa të caktuara, nga ideimi prej 7 lekësh, është rritur brenda një viti 2 herë, 12 lek dhjetorin e kaluar, edhe 12 lek këtë dhjetor. E gjitha kjo përsëri mbi supet e shqiptarëve, mbi buxhetet familjare, mbi konsumin e përgjithshëm. Njëkohësisht dhe një rritje e aksizës së duhanit, që qeveria pretendon që do të akumulojë më shumë të ardhura në buxhetin e shtetit, po efekti kryesor që ka pasur gjatë këtij viti, rritja e aksizës së duhanit, është kontrabanda, ashtu siç ka ndodhur edhe në disa sektorë tjerë, dhe informaliteti. Do të kemi një rritje të çmimit të energjisë elektrike. Heqja e fashës prej 300 kW për të gjitha shtresat e mbrojtura do të sjellë në një rritje të çmimit të energjisë elektrike praktikisht për çdo shqiptar. Ndërkohë që në buxhetin e shtetit llogaritet një vlerë prej 1.6 miliard lekësh për të kompensuar 200.000 familje, plot 700 lek për çdo familje për të kompensuar rritjen e çmimit të energjisë elektrike, që ka efekt mbi 4 herë më shumë familje se sa ç'parashikon buxheti i shtetit dhe mbi 4 herë më shumë mbi çmimin pikërisht se ç'parashikon për të subvencionuar ose mbështetur çdo familje. Rritja e tarifës së studimit, që e përmendëm pak më përpara, por njëkohësisht qeveria ka një vizion, ka vizionin për të ndryshuar taksat në disa sektor të përzgjedhur në mënyrë selektive, dhe e dini kush është vizioni i qeverisë. Qeveria ka vendosur që prioriteti për vitin e ardhshëm janë gomat dhe importi gomave, sepse taksat ulen në import. Nga ana tjetër ka vendosur që vizioni i saj është që të pengojë tregun e brendshëm të prodhimit të miellit të grurit dhe të ndihmojë prodhuesit që vinë nga vende që ne jemi skeptik dhe do të rezultojnë vitin tjetër në bilancin tregtar si rasti i Serbisë ose i Rusisë me rritje në kombimet tregtare dhe që dukshëm janë selektive. Çfarë sjell kjo për ekonominë në përgjithësi dhe çfarë sjell kjo për ne si qytetar dhe për ne si konsumator? Do të ketë një mungesë në përkujdesje për sa i përket investimeve private. Investimet e huaja direkte për momentin janë në kuotat në nivelet historike më të ulta, por njëkohësisht dhe investimet e brendshme private do të kenë një impakt të drejtë për drejtë në eksport dhe në konsum, duke pasur parasysh mos identifikimin e asnjë sektori si sektor prioritar, por nga ana tjetër duke mos e bërë më Shqipërinë të konkurrueshme në rajon edhe më gjerë. Qeveria planifikon që do të ketë një rritje të produktit të brendshëm bruto me $800 milion, duke pasur parasysh që rritja ekonomike është mbi 3%, dhe $460 milion nga i gjithë kjo rritje që do të ketë vlera e shtuar në ekonomi, do t'i shkojnë po buxhetit shtetit, do t'i marri po mbrap shteti nëpërmjet taksave, duke bllokuar në këtë mënyrë dhe duke shtëruar në këtë mënyrë edhe çdo investim privat vendas, sepse ato të huajat ikën që ikën. Për vitin që po mbyllim, për vitin 2014, qeveria kishte parashikuar që rritja ekonomike do të ishte mbi 2%, aktualisht është minus 0,6%, dhe vlera e shtuar në ekonomi në masën 85% ka shkuar për 9 mujorin e parë, ka shkuar në buxhetin e shtetit. 0 lek investime private, 0 mundësi për investim, 0 mundësi për të rritur vendjet e punës, për të zgjeruar kapacitetet e kështu me radhë. Sigurisht që
mendojmë që gjithë këto taksa që po vinë në buxhetin e shtetit do shoqërohen me një politikë ekspansive nga pikpamja e investimeve publike. Do kemi një zgjerim në arsim, në shëndetësi, në bujqësi, në infrastrukturë, po nuk ndodh asgjë nga kjo. Buxheti për arsimin, për shëndetësinë, për bujqësinë, buxheti për ndihmën ekonomike, buxheti për të përndjekurit politikë dhe pronarët, që janë dy grupe që i kam shumë për zemër dhe të paktën gjatë vitit fundit i kemi ndjekur nga shumë afër. Të gjithë janë në rënje. Nuk ka asnjë projekt të ri infrastrukturë, të paktën në këtë buxhet që na ka ardhur ne. Ka rritje të shpenzimeve, ka rritje të shpenzimeve për mirëmbajtje, ka rritje të shpenzimeve për rritjen e stafit në disa sektorë që qeveria i konsideron prioritet, policia për shembull mund konsiderohet prioritet për vitin e ardhshëm, ka një rritje shumë modeste për pensionet, e cila do t'jetë vetëm indeksimi i pensioneve, nuk bëhet fjalë për rritje rrogash, politikë për rritje rrogash, dhe i gjithë ky konsum në rënje, këto paga në rënje, me këtë panoramë që paraqet buxheti aktual, sigurisht që do t'jenë njëkohësisht duke u përkeqësuar edhe vitin e ardhshëm. Ajo që është e sigurt është që nga 1 janari, qytetarët do të paguajnë më shtrenjtë për arsimin, do paguajnë më shtrenjtë për energjinë elektrike, do paguajnë më shumë taksa, këto do t'i paguajnë për një cilësi më të keqe jete, duket se qeveria ka vendosur që ta shtyjë në ekstrem shtrëngimin që do t'i bëjë buxheteve familjare, ku çdo gjë që prodhohet e merr shteti. Asgjë për biznesin, asgjë për tregun, asgjë për privatin. Ne nuk mund ta quajmë këtë një sistem fiskal të mirëfillt, dhe sigurisht që nuk mundemi që t'i bëjmë oponent në kuptimin e mirëfillt të fjalës, por jemi të sigurt që ky është buxheti anti-zhvillim dhe buxheti anti-zhvillim i parë në vite që do të sjellë këtë shtrëngesë për familjarët dhe për qytetarët, të paktën vitin e ardhshëm. Një gjë është e sigurt që ky buxhet nuk ka parime, sepse as nuk mbështet ekonominë e tregut, as nuk nxit dhe stimulon sektorët kryesor, por as nuk mbështet kapitalin, përkundrazi e penalizon kapitalin. Unë ju bëra një prezantim të shkurtër të disa nga drejtimeve që ka paketa fiskale dhe buxheti këtij viti, por duke konsideruar këtë si një fillim të bashkëbisedimit gjatë këtyre 2 muajve që Partia Demokratike ka me grupet e ndryshme të interesit për të diskutuar kush është situata, por nga ana tjetër ne gjithmonë përpiqemi të japim dhe opsione, nuk jemi opozitë që vetëm kundërshton. Dua që të jap fjalën kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha, i cili do të paraqesë disa nga idetë që ka Partia Demokratike dhe çfarë mendojmë ne konkretisht në këtë situatë.